Ushtarët dhe gazetarët vrapojnë drejt vend strehimeve pasi një bom gëtë dhe qytetin e voglë Ukrajinas, Novo Luganske, pranë kufirit me Rusinë. Zyrtarët Ukrajinas tonë se gjatë ditve të fundit, dhunë ashtë rritur në mënyrë dramatike në disa pjesë të Ukrajinas për gjatë vjes në me zonave të kontroluar nga qeveria dhe zonave të kontroluar nga separatistët e mështetur nga Rusia. Rusët dhe Ukrajinasit po akuzojnë njëri tjetrin për shkelje të marveshjeve ndërkomtare të anëpushimit të hënën, Rusia për sërit i kërkesin në saj që Ukrajina të ndalot për nga antarësimin e NATO si kusht për pashen. E, jesli, e, Nëse Rusia për me reziku në antarësimit të Ukrajinës në NATO, kërësnimi për vendin tonë u të rritë të sepse në një i traktatit të NATO-së, thotë se të gjitha vendet antare duhet të luftojnë nëse një pjestari koalicioni sulmohet. No. Ndërsa u thesit botror për sërisin mundësin e një zgjidhja diplomatike, deri me tani për pjekjet për zgjidhjën e krizës kanë dështuar, NATO-ja ka refëzuar vazhdimisht të përmush kërkesat e, për e Rusis, shumë dërtesa dhe biznese në qytetin në Vuluganski janë braktisur prej vitesh, për ata që i kanë betru aty, dhuna sporadike është bërë norm. Udhesi të ushtëra ku Karinas thonë se ditet e fundit, shkelje të armëpushimit janë rritu ndjeshëm. Nga 98 shkelje të armëpushimit në dit, më 19 shkurt, krasuar me 5 shkelje në dit 3 muaj më parë. Me gjitha të, qëtë si e mbretron në pjesën më të malët të vendit, nësa njëzit ndjenë nërvoz rëthasaj se që fërdu cilin në ditet në vazhdim. Në këtë qytet të voglë, rreth 5 km lërë kufiret më rusin, shien qartë dalimet e njëzve lidhur me konfliktin. Shumë familje këtu flasën rësisht dhe kanë të afrëm që jetojnë për te kufirit. Për ju dhe pas vitit 2014 ka qenë e vështirë për biznese dhe dhëtimet, duke shkaktuar një rënje për i 50% Kur kishim vizitor nga Rusia, shqitjet e edyqanave ishin më të mdha. Tani trektia ja karën, shumë njërës kanë të afrëm në Rusi dhe nuk mund të i vizitojnë, është shumë e trishtueshme. Zëtja rrëdnoj brat, zhivjot rësijë. Në këtë stacion kalonin 30 trena në ditë që e vinin nga Rusia, tani vetëm trenat e madrave e kalonin kufirin. Banorët thonë se mes familjeve shpesh ka përqarje, mes atyre që e mbështesin Rusin dhe atyre që përkrajnë Ukrajinën. Ndërsa rajoni kufitar ndodhet në prak të luftës, shumë thonë se janë të bashkuar rrëth nevojes për pacje dhe siguri,